Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Kam 1 milion euro lek, Efi Dedhes habit me deklaratën. Ish finalistja e Bigut, Efi Dedhes, si është bashkuar trendit viral të rrjeteve sociale për të bërë një rezume të vitit, duke zbuluar detaje të pathëna nga jeta e saj private dhe financiare përmes një videoje. Deklarata e parë ishte ajo që bëri më shumë buj. Efi e nisi videon duke thënë: "Unë jam Efi dhe këtë vit kam arritur të bëj 1 milion euro." Ndonë se kjo deklaratë u shoqëruar me një buzëqeshje që linte vend për interpretim, rrëfimet e tjera ishin konkrete dhe personale. Ajo zbuloi se I ka dhënë fund një historie të rëndësishme dashurie. "Këtë vit kam mbyllur një marrëdhënie 3 vjeçare me shumë dashuri." Për te jetës sentimentale, Efi tregoi se ky ka qenë një vit I transformimit të thellë shpirtëror. Ajo pranoi se ka udhëtuar në 6 shtete të ndryshme dhe ka eksperimentuar me rituale shpirtërore, duke kryer 6 net ceremoni. Ndryshimet kanë prekur edhe rrethin e saj shoqëror. Efi deklaroi se këtë vit ka humbur të gjithë miqtë e vjetër dhe ka gjetur të rinj, ndërsa theksoi se pasuria më e madhe që ka mësuar është liria dhe heqja e maskave për t'u përshtatur shoqërisë.